Këtë të premtë, shkollat e sistemit para-universitar mbyllen javën online, gjatë monitorimit të shkollave nëpërmjet platformës publike. Drejtoria e zyres arsimore në Shkodër Bledjana Osia tha për të vënë qenë se mësimi ka qenë i rregullt në pjesën më të madhe të shkollave. Problematikat u ndeshën në disa shkolla rurale, ku mungesa e fëmijëve ishte selektive, problem i identifikuar edhe më herët. Për të pasur një feedback shumë më të mirë, faktikisht ne si zyra arsimore u bëmë edhe pjesë monitorimeve se si funksionon, që mos të kemi të krijuar disa piksonime krejtë qarta për mënyrën se si duhet vlerësojnë edhe ku kena mangësit për të përmirësuar punën tonë. Në procesin e përgjithshëm dhe në vazhdimsinë e përgjithshme shohim që shumë institucione arsimore faktikisht kanë zhvilluar një proces mësimit online i cili është shumë i kënaqshëm dhe që ja vlen të vlerësohet. Faktikisht ne kemi krijuar një feedback edhe për atë familje dhe fëmijë të cilët nuk kanë mundësi aksesimit në platformat të cilat janë të deleguara nga Ministria, siç është funksionimi i platformës akademis.al, e cila tashmë është në shërbim të gjithë nxënësve dhe përpos kësaj është edhe aksesueshme dhe shohim që fëmijë dhe nxënësit kanë një impenjim shumë të madh dhe reagojnë në mënyrë shumë të kënaqshme ndaj saj. Në përgjithësi dhe në pjesën më të mirë të rasteve, mund të themi që procesi online pak a shumë jep të njëjtat rezultate siç është edhe procesi i mësimdhënies tradicionale, por në këtë rast procesi mësimdhënies online kërkon një impenjim maksimal nga ana familjeve. Lajmi i mirë vjen për fillim javën kur i kthehet mësimi në klasa. Do të vazhdojmë sërish sipas skenarit 2 ku secila shkollë do të delegojnë në ministri variantin që ka për zgjell. Të shpresojmë që tashmë të kemi vetëm përmirësime të gjitha llojet situatave atyre të rreshtëve dhe atyre që shkaktoi pandemia, që ne të bëjmë maksimumin për nxënësit dhe për fëmijët. Shkollat në zonat e thella të Dugagjinit ende nuk dihet nëse do të mund të hapen të hënën për shkak të izolimit nga dëbora.